Ka marrë për masat e tragjedisë aksidenti shënuar në rrugën e Kombit. Pas fëmijës 3 vjeçar, ka ndëruar jetë dhe ati që kishtë mbetur i plagosur rënd. Elvis Hila na përditëson me ngjarjen dhe shkaqet sipas të dhënave të para. Elvis, të përshëndes. Po, ju përshëndes. Me fakt të bëtuar në tjërë, në një kinove të aksidentit e të ndollë rëthore 16 ditës e sotme, në rrugën e Kombit, segmenti Milot-Rrëshen, pikërisht ishtë stanë Milotit, ku përflasën një automjet tip Benz dhe një Opel, një Peugeot. Si pas informacioneve, dhe fjalë të kanëzuar jetë dhe babai e fëmijës 3 vjeçarë, pasi nuk ka mundur t'ju mbjetoj plagë dhe të mara, ndërkohë që ka mbjetur e plagosë dhe po trajtohet në spitalin e Traumës në Tiranë dhe një grua, pikërisht nëna e fëmijës dhe bashkëshortja e viktimës, pra të këtij aksidenti, pasi do të thënë se kanë qenë duke udhëtuar familja me automjetin tip Peugeot në drejtim të Rrëshenit. Në vendin e ngjarjes po kryen gjitha veprimet e timore nga ana e policisë. Ende nuk dihen shkaqet e vërteta të këtij aksidenti, por sipas veprimeve para prage, dishohet si një parakalim i gabuar është për shkak të përplasjen fatale, ku njërin nga automjetet me pas, konkretisht automjeti tip Benz, u përfshi edhe nga flaket e zjarrit. Duhet thënë se rruga në fjalë, pikërisht segmenti Milot-Rrëshen, është një problematik, për shkak të mungesës së sinjalistikës rrugore dhe që provon aksidente të shumta gjatë kohëve të fundit me viktima, por edhe me të plagosur. Ndërkohë që në lidhje me aksidentin e ditës së sotme, sipas informacioneve para prage, mendohet se familja janë nga fshati Rril i Lezhës, të cilët po udhëtonin me automjetin e tyre e të pastor janë përplasur pikërisht me mjetin tjetër tip Benz. Nga ana tjetër, dy viktimat ndodhen në burgun e spitalit rajonal të Lezhës, ndërkohë që vetë me dije si pasoj e përplasjes kanë pësuar pra plagë të shumta dhe nuk kanë mundur të mbjetojnë. Qartë, Lëviz, të falenderoj për informacionet që në përcolla.